apo jo një marrëveshje? Është diskutuar apo jo për një marrëveshje dhe a është vetëm çështje ore, zoti Ndoka? Po, është diskutuar në mënyrë intensive, për faktin që vetë zoti Berisha ka qenë qartë që e ndje agjendën e Edi Rams për bllokimin e mënyrë artificiale të regjistrimit të opozitës, një edhe dredhit tashmë te Ali Bash që bën gjoje sikur do të futet edhe ai në zgjedhje, edhe patyshkëndim që ka punuar. Po pse bën gjoja? Ali Bejaj po kërkon me çdo kush që të regjistrohet. Këto I bojkotuan zgjedhjet lokale kur patën volën siglin e mbështetjen popullore dhe Luli vendosi që bashkë me Berishën atko. Jo, Berisha ishte antar I grupit parlamentar të Partisë Demokratike, unë isha alat dhe zoti Basha mori një vendim gjithmonë si drejtarak, pra duke marrë një vendim paraprak pasaj duke e ndryshuar të gjatë rrugës, pasaj duke u shantazhuar dhe duke ndryshuar edhe vetë në ti. Pra, që në atë momente, zoti Basha ka marrë goditjen. Dakor, pra, po Basha nuk ju mori me forcë në atë ko. Ishte edhe vendimi juaj për... E morin Bashën me forcë, jo ne. Pra, Basha, këto vendimi mori në diktatin e forcë, në diktatin e dhunës, në diktatin e shantazheve. Nga ana e Ramës. Nga ana e Ramës dhe nga ana e faktorit në kombëtar. Pra, ato që Rama kishte paguar, mbi to që ta mbanin, ta shantazhonin edhe zotin Basha. Dakor, po sot duket sikur jemi në një situatë krejt tjetër. Ne nuk e dinim në atë kohë që zotin Basha kanë kapur peng për financimin rus, por Rama e dinte. Ne nuk e dinim që e ka Rama kishte paguar një zyrtar të lartë të SBA-s për ta. Dhe kishte lobuar edhe ai. Edhe kishte lobuar, nuk e dinim në atë kohë, e hamësonim, kishin dyshimet tona se diçka ka ndodhur, por fabula tashmë është e qartë dhe doli. Duke parë në këtë sens, unë gjykoj që nuk është interesi I tyre, pra këto janë pengi pengut. Nuk është interesi I tyre që të regjistrohen për faktin që do të kenë një disfatë. Unë do të kisha dëshirë që të regjistrohen realisht për faktin që vota e mbyll, pra nuk e përcakton opozitën as Edi Rama, as faktori ndërkombëtar, por vota e qytetarëve shqiptarë. Dhe një ndeshkim tjetër me 14 maj, besoj që do të ishte asgjestimi përfundimtar I tyre moral se politika të...